ardhur, juftoj që të ngrihemi në këmbë për ta filluar shërbesën me këngën numër 12. Në të fuqishmi në emër Jezus, kënga me numërin 12.
Dhe është një komentues biblik, i njohur, e keni aty, i cili thotë, është një ligj i jetës që nëse një person për një kohë të caktuar mendon shpesh për diçka, çfarë? Ai do të arrijë në një pikë ku nuk mund të ndaloj dot së menduari për të. Mendimet e tij do të kthehen në një rutinë apo zakon nga i cili ai nuk do të mund t'i nxjerrë dot. Dhe në fakt kjo pamja ilustron ose tip ingranazhi dhe çdo mendje e njeriu apo jo e secilit dhe grupeve shoqërore nuk diskutohet, po edhe mendje të caktuara njerëzore janë programuar në një mënyrë caktuar. Është një proces i të menduar që vjen instinktivisht, natyrshëm, nga mënyra se si tham i rritur, si ke vepruar, që vendime ke marrë. Dhe ajo që është interesante që kam parë këto vite, e kam parë dhe me popullin ton, edhe me shoqërinë ton, se këtu jetojmë, është i them ndonjëherë dhe i personore edhe mund të humbasësh një moment punën, apo edhe mund të humbasësh një shumë parash, edhe mund të rrëzohesh. Po di çka kam thënë në rendjet, kam edhe njerëz të afërm që njoh, dikush që vërtet punon, ka mentalitetin e duhur, do të ngrihet prapë. Edhe nga zero e ka ngritur. Një person që dy herë ka prishur shtëpinë, punon, shkoi emigrant, ka bler kamion, punon te është një afërm i babait tim, është vërtet punëtor, ë? Dhe ka humbur, prapë shuar dhe ka një mentalitet pune, themi. Ka pasur raste që dikush ka pasur goxha për rajë edhe në fizin tim, ndoshta edhe tek ju, dhe për shkak të mentalitetit, të këtij zakoni që thuhet, sepse mentaliteti kthehet në një zakon, thamë edhe një herë, ti e di çfarë mendon zakonisht një person dhe çfarë do bëj në një situatë. Shumë e vështirë dalësh nga i kanali të menduarit, se cili nga ne, dhe shkatron në fund fare jetën. Është janë dy vargje shumë interesante dhe fjalë të urta, nëse mund shkojmë atje. Fjalë të urta dhe kush do na ndihmoj të lexojmë këto dy vargje? Fjalë të urta 23 vargje 6 dhe 7. Pastor Andi, po, fjalë të urta 23 vargje 6 dhe 7. Mos ha bukën e atij që ka syrin e keq dhe mos dëshiro ushqimin e tij të shishëm. Sepse ashtu si mendon në zemrët e ti, ashtu është ai. Ha dhe pi, do të thotë, por zemrë e ti nuk është të. Dhe kjo, të dy vargje janë shumë interesant, kjo është ajo shpreja e famshme, sa e lexon, kur pyet si njerëzit a ka sytë keq, a që të jusë të timit a ka sytë keq, a s'ka, por ideja kush është? Ideja është, po ta lexojmë e vëmëndje fjallën e Perëndisë dhe ta studiojmë, ideja është një njeri që ka të tjera mendime në mendje dhe në zemër, dhe vepron ndryshe për ta nxjerrë për përfitimin e tij apo jo, dhe nuk është se ka shumë mendjen të të bekoj ty. Sepse vargu 6 thotë mos ha bukën e atij që ka syrin e keq dhe mos dëshiro ushqimet e tij të shishme. Pse? Sepse ai ashtu mendon në zemrën e tij. Ha dhe pi. Ai kërkon të përfitojë, thotë fjala e Perëndisë, por zemra e tij nuk është me ty. Mentaliteti i tij, gjërat që bën, si mendon një njeri në zemër të vetë, ashtu është ai. Prandaj procesi i menduarit, apo jo, mentaliteti ynë, ka të bëjë shumë për mënyrën pastaj se me çfarë zemër i bëjmë gjërat. Kemi thënë dy gjëra shumë të rëndësishme kush. Njëra është intelekti, sa mbushemi, sa mësojmë, apo jo, me fjalën e Perëndisë. Tjetra kush është? Kemi thënë. Realiteti. Edhe realiteti ynë aty, por tjetra është zemra. Pra, mund të mësosh dhe shumë e rëndësishme që ne të kemi një mentalitet biblik, sepse është fjala e Perëndisë, por gjithashtu duke mbushur themi mendjen, apo jo kokën tonë, shpresa është mbushet dhe zemra, që ne të veprojmë dhe mos jemi si ky person i cili ka një mentalitet caktuar brenda vetes, por së jashtmi çfarë bën ai? Ai thotë ha dhe pi, je shoku im apo jo. Ndërkohë mendon për veten e tij. Bibla thotë shumë e rëndësishme mënyra se si mendojmë. Prandaj tash do është proces. Dhe unë që jam këtu, kur mendoj veten time në vite, do sa ju mendoni veten tuaj në vite, edhe kemi një lloj proces ndryshimi. Tani mund të jetë për mirë disa prej nesh, disa mund të jenë edhe për keq. Kan shkuar mbrapsht. Në Bibël është interesante se si disa njerëz u bën besimtar, ndryshuan dhe pastaj u kthyen përsëri në procesin e gabuar të menduarit, të mentalitetit pra. Dhe prandaj thash, edhe për popullin ton, si kom, ja vi Zotit një herë që nuk pati rrëmuja dhe probleme, jemi lutur për zgjedhjet,
në fund fare si besimtar kemi edhe ne mendimet tona, po çfarë tham? Fund fare kërkojmë planin dhe vullnetin ne Perëndis. Nuk ke ku luan, Bibël e tham edhe një herë dielën. Bibël kishte perandori nga më të urryer që vrisnin. Dhe ata në fakt aty e prapën dhe më shumë ngjillin. Kush ishte dielën? Dhe aty ku tregon perandorit më miqësore, aty edhe shpërbën më shumë besimin dhe futën në fakt edhe element pagan. Andaj nuk do të thotë gjithmonë që ai që na duket më i mirë apo i keq, kemi thënë, do përfundoja shumë. Ne hedhim një votë me besim, kush e ka hedhur, me që ishin nga zgjedhjet, por në fund fare çfarë tham dielën? Bibla thotë të kërkojmë vullnetin e Perëndis. U bëf më mirë, a Zoti më përdori këdo. Në fakt tham duhet lutemi edhe për liderat tanë. Kur s'lutemi çfarë kërkojmë pastaj? Si besimtar po flas, tjetër gjë si njerëz që kemi edhe lidhje të ndryshme, ëh. Megjithatë tre momente që do shohim tek Filipianëve kapitulli 4, nëse shkojmë te Filipianëve kapitulli 4, janë vargjet 6 deri në 8. Do shohim tre momente si fjala e Perëndis flet për mendjen tonë. Janë vargje që janë shumë të rëndësishme, janë shumë vargje edhe psikologjike themi, kur flas me njerëz ndryshëm, dëgjoj ata që shkojnë te psikologu, është e habitshme se si thon pothuajse të njëjtat gjëra, paktën nga ana e të menduarit, ë, mendoj gjëra të mira, largos tri, a thon kështu. Tani është lehtë ta thuash, dhe është e vështirë në fakt ta bësh. Dhe fjala e Perëndis këtë na thotë dhe ne, nuk mund t'ia dalim dot në fuqinë tonë, mund ndryshojmë disi. Është një pjesë e intelektit, tham, ka njerëz që vërtet edhe në botë çfarë ka ndryshuar nga ana e menduarit, nga ana e intelektit. Por, akoma më e rëndësishme është edhe ndryshimi në zemër, kemi thënë. Vargu 6, ta nisim tek vargu 6, kush do të lexojë vargu 6? Filipianëve 4, vargu 6. Mos u shqetësoni për asgjë, por në çdo gjë ja parashikoni kërkesat tuaja Perëndis me ndërtim dhe përgjigjesh. Me falënderim. Dhe përgjigja kush është aty pyetjes së parë? Një mendje Si pas vargut, si pas vargut. Mendje e qetë. Është qetë, suar. Fillimisht, to tre vargje nisin me një mendje të shqetsuar. Dhe, gjitha i pami këtu sa për ilustrim, dhe më duk në njerë si koka ime, kur mbushet, e mbushet në koka në shodë. Tu është në anglisht, nuk pa da koka një të mërë shatë a këtë janë shqipë, që në keshë, me që se ju shumë i të atini anglisht, por, sa rëndes ka koka, sa shqetësime nga vinë gjatë ditës, sa lodhemi me mendime tonë. Në fund fare, do njërë vinë njërës për gjatë ditës, ne jemi qikë si grupë më i qetë, ndajmë ato, jemi qikë si gjemë më shpesh fjallë e Perëndis, ndoshta, ndajmë disa kërkesa, kemi dhe ne stresë tona. Por vinë disa gjatë ditës dhe tendenca është, si që kemi gjithë, fakt dhe kjo është dhe kjo mentalitet, të shprejmë gjithë atë dufin tonë, ato vuajtje tona, dhe fakt janë reale, nuk diskutohet që janë të vërteta. Por, a fitojmë në fund, qofse që ndrojmë të ngarkuar, qofse rrim gjithë ditën i thash dikujt, po mi ma e të qanë gjithë ditën, dhe por të shvuajtje, po a fitojmë në fund, as fjale e Perëndis nuk nga thot që fitojmë fund. Fakt, rëndohemi, a bëjt koka dy fish, a bëjt disa për neshe kanë që kokën më të masë të tjerë, në mos masin kokën, por mendja izolohet. Fakt nuk kam shkuar këtu që kur mendja është e shqetësuar, e trazuar, e di çfarë bëjmë ne? Çfarë bëjmë? Shtojmë stresin. Shpesh herë shtojmë stresin, po. Por shpesh herë marrim vendime të gabuara. Se marrim vendimet në trysnin e situatës. Dhe një vendim i marr gabim tani e dim shumë mirë që të sjell humbje në të ardhmen. Kjo është ajo të bësh ose të fitosh tani shpejt, siç ndodhi Adamit dhe Evës, morën diçka më shumë në fillim, apo jo? Por humbën përjetësi në fakt me atë gabim që bën. Dhe prandaj fjala e Perëndis thotë edhe në praktik, nëse ne rrim ngarkohemi, ne kemi çik kulturën. Sa interesante edhe kur dëm ndonjë nga liçeni, duke ecur, jo them sinqerisht, mbasi ju jeni vetë ashtu, edhe unë ndonjëherë, kemi familjarët tan, dy gra duke ecur për shumë, shumë interesante sidomos gra. Kezu. Duke ecur ecë sportive, e ke parasysh dhe thoshe, i thash, da ima për i shumë, gjitha i tension, ore s'ka në qëse, gjithë bisedojnë, gjithë kemë një stresë. Po edhe ecë janë sportive që ishë një liqeni, po s'më ka ndo njerë, disa erë,
Edhe tani më shfiksuar, u shoh gra gjithmonë hallë, se kam thënë kë gra. Edhe burrat, burrat janë çikon kështu. Si më mos të çarë. Ai është shqiptare ajo, që jo na ashtu po zërin na kapaj. Se ta ten kamera dhe nuk kanë çënë mi ata. Raca por... ai është shqiptare. O nuk është shqiptar, është në gjithë botën fakt, disa kultura e kanë mentalitetin më ndryshe. Të gjitha ato gjë Zoti na ka krijuar dhe ne. Kështu që Viktor mos na e prish atë që thot Bibla. Ti thua çfarë duash. Por kanë më shumë energji dhe mbajnë më shumë, dakord jam. Se po ti bënin në burrat këto, do të lodheshin. Do lodheshin. Dhe që kur i bëjmë burrat, bëjmë nuk i se gratë, pastaj dhe... Por ideja është mbajmë shumë stres dhe marim dhe vendimet grabuara, marim vendime emocionale, apo jo, marim vendime thamë që na duken pragmatista aty për aty, por unë basim pastaj, në avans. Dhe gjithmonë kujtohet kjo historia, pra me gratë, pa ne më fiksua gratë sot, historia e Martës dhe Maris, është histori shumë interesante dhe gjithmonë bën pyetje vetes të disa historive të Biblës dhe thua, "Ora, çfarë bërin të gjithë keqe kjo Marta?" Apo e kanë lexuar historinë e Martës dhe Maris. Ja ti lexojmë këto tre vargje shpejt e shpejt, Luka 10, vargje 40 deri në 42. Luka 10, vargje 40 deri në 42. Kush do i lexoj? Ai që është për gratën. Po burrat edhe mund mos dëgjojnë, po. Kush e ka? Hajde, hajde Silva. Luka kapitulli 10, vargjet 40 deri në 42. Por Marta ishte tepër e zënë nga shërbimet e shumta, dhe Vasilia thua tha, "Sot, a nuk do të dishi me motër më la vetëm të shërbej? Duaj pra të më ndihmoj." Por Jezusi duke u përgjigjur i tha, "Marta, Marta, ti po shqetësohesh edhe mendosh për shumë gjëra, por një gjë është e nevojshme." Dhe Maria zgjodhi pjesën më të mirë që asaj nuk do të hiqe. Disa fjalë fuqishme ato. Dhe edhe njëherë, po ta mendosh çfarë bëri Marta, bërin të gjithë gabuar në fel, ose si punë shtëpie nuk bërin të gjithë keqe. Shërbeu, ku ti un bëri gjellën gati apo jo solli ato pjatat, gotat. Por, që sa interesante se vargu 2:39, vargu 39 bën diferencën. Thot, dhe ajo kishte një motër që quhej Maria, e cila ulte këmbët e Jezusit dhe dëgjonte fjalën e tij. Andaj shumë herë Bibla thot, ne mund vim dhe në kishë, pse e them të kishës këtu? Se është bekim që jemi njërë, apo jo? Ani, mund të mësëm dhe më tepër. Do një mund përmi dhe në kishë me shumë gjëra. Edhe shërbime për në kishë, edhe kemi përgatime. Edhe aty mund të ahumë për shfokusit. Tani më erdhi më kjo, se si kisha planifikuar, por në kjo pjesë. Por them, kur ajo ishte me Jezusin aty, kur ajo i shërbente Krishtit, Jezusi thot ishte momenti që duhet të dëgjonte fjallën e Perëndisë. Edhe me tre veta ishte e vështirë të fokusohej, a kuptoni ti? Vetëm Jezusi, Marta dhe Maria. Dhe çfarë po e kritikon te Jezusi? Që ti nuk po qëndron te këmbët e mia dhe nuk po dëgjon fjalën e Perëndisë. Dhe Maris nuk do t'i hiqet kjo. Jo Maris tonë, shpresojmë dhe Maris tonë nësë i hiqet kjo pjesa, por, sa interesant është një mëndje e shqetsuar, thamë në një shtëpi, në Jezusi, në Jezusi fizik aty, kupton sa e vështirë sot për ne, që ose ne nuk kemi në influenca, në thotë Biblia, fjales për të fjales popë, edhe të frymë më Zotit, ku e shojmë në Jezusin? Si mund të rrim ne të përqendrohemi? Jo më rruga ti në botë fare, as diskutohet, po edhe kur vim tek fjala e Zotit, a e kemi hapur? Apo dëgjojmë fjalën e Krishtit këtu? Dhe vetëm Maria, Marta dhe Jezusi, tre veta, as Romuja të paktën në këtë moment këtu, dhe shohim që Marta kishte zgjedhur bënte diçka tjetër, e shqetësonte veten, mendjen, jo se si ishte besimtare, dhe se cili nga ne mund t'i bëj pyetjen vetes, sidomos gratë, që doli këto grave, po edhe burrat. A sillen si Marta ndonjëherë apo si Maria? Dhe kjo është për të rritur apo jo? Kjo është për të mësuar, kjo është për të gjykuar veten, jo për gjykuar të tjerët dhe ne njëri tjetrin. Të gjykojmë veten tonë. A arrim të këmbët e Jezusit, a dëgjojmë fjalën e Perëndisë? Dhe di pse tashmë kur tre veta dhe njëra shkërqendrohet, sa e vështirë është në epokën tonë, kemi përsëritur shpesh. Sa e vështirë është me mendjet tona, ka çurrë themi se në atë kohë jeta, ju që jeni më të rritur se unë,
edhe unë kam parë diçka, po jeta ka pasë arvite që ishte pak më nga dalë, që ose, a ka qenë shove, qik më nga dalë, më pak gjëra për të shpërqëndruar, më e mbyllur, si jetë, kur ersoj, si do mos kur s'kishtë drita, akoma dhe më e mbyllur, që do pojë? Ma e mund të flinim shumë herët dikur, tani me televizora, me aktivitete, me gjëra, mund të flesh në Tiranë edhe mitë natës. Pra, ishte një jetë shumë më e mbyllur dhe njerëzit prapë e humbisin përqendrimin, sikurse edhe këtu Marta. Po sot, kuptojmë sa punë duhet për të përqendruar te Krishti. Por fjala e Perëndisë thotë, kur jemi tek Filipianëve, se shqetësimi është dhe kjo, një shqetësim kaq i vogël brenda në shtëpi. Do ta lexojmë me syrin ton, askush nga ne kanë përshtypjen, nuk do thoshte në atë shtëpi që Marta bëri një gabim. Por ka një kohë për të dëgjuar fjalën e Perëndisë, ka një kohë për të dëgjuar Krishtin. Nuk na lën shqetësimin. Nuk na lën aty ka disa fjalë në anglisht, nuk na lën karriera, nuk na lën shëndeti. Na trazon fakt, na bëhet, dhe jo nuk janë detyrimisht këshia tham. Po kur ato na mbysin dhe nuk na lën që ne të dëgjojmë Biblën, jo për forcë zakoni, po dëgjojmë se është fjala e Perëndisë, është vërtetuar që kush e zbaton, si ta Jezusi, kush bën fjalët e këtij ligji, do jetë si shtëpia e ngritur mbi shkëmb. Nuk luan ai mentalitet. Do të vinë dallë, do përplasesh, do rrezohesh një herë, do çohesh prapë. Kurse ai që nuk e dëgjon, ose i dëgjon fakt fal, por nuk i bën. Sepse nuk ka fokusin e dur, pse e presim ne që mos shkatërrohemi një ditë. A thot fjala e Perëndisë. Pra ma thot mua tharin dhe gjithë ne. Duhet shumë përqendrim. Është një epokë që koka është e trazuar fare. Mua të them drejtë, mua duket sikur vi çdo ditë si lodhur nga koka, do thonë ti që kemi mbaruar për veten. Po vërtet që keni stres apo jo? Keni lodhje, keni trazira, keni gjëra që u vijnë nga gjithë situatat e jetës. Dhe prandaj Filipianëve, Pauli në fakt i shkruan kishës në Filipi, që është një kishë nga kishat pak e kur lexojmë letrat e Paulit, që nga kishat që nuk e kritikon shumë. Nuk kënd, është nga kishat më të mira, themi, pak nga letrat, se Korintasve i bie goxha kokës për shumë. Apostulli Paul. Por aty kemi disa vargje, basi i kalojmë shkete shpejt për efekt kohë, mos humbim dhe vëmendje dhe ta gjejmë ndoshta edhe nga mikrofoni, por u fliste një kishe që kishte disa shqetësime. Për shembull, ata po vuanin për ndjekje. Filipianëve 1:7 thotë, sikur se është e drejtë që unë të mendoj këtë për ju të gjithë, sepse ju kam në zemër, sepse ju si në vargojtë e mi, ashtu edhe në mbrojtjen dhe në vërtetimin e Ungjillit, jeni të gjithë bashkëpjesëtarë të hirit në mua. Ta ishin në mbrojtje të Ungjillit, ti ishin në mbrojtje të Ungjillit, dhe thotë që Ungjilli sulmohej. Ungjilli nuk lejohej të predikohej. Ta Filipianët nuk ishin një kishë që po dëgjonin ca fjalë bukura, që një kishë po kalonin sprova. Fakt vargje 28-29, thot Pali atyre, duke mos u lënë të trembeni në asnjë gjë nga kundërshtarët. Sa trembemi ne në këtë epokë? Nga kundërshtrimi i tjerëve, apo jo, nga presionet e tjerëve, sidomos botës pa Krishtin po flasim, dhe si besimtar në njërë bëhemi një lloj si bota sepse ka goxha trysni. Po këtu po flasim, e di për çfarë flasim? Për besimtar që edhe kryqëzoheshin. Për besimtarë që edhe fshikulloheshin thot Biblia. Andaj Pali po shkruan, po i thot atyre në Filipi, pra nuk janë fjalë kështu kot, mos u shqetëso për asgjë. Ata vuanin për ndjekje. Ata vuanin për fjalën e Zotit. Tek e dyta keni ata kishin besimtar miqtor, rivalizues, krenar, egoist, sepse tek Filipianëve 2, vargje 3-5 thot, mos bëni asgjë për rivalitet, as për lavdit kot. Ne ja ngarkoj mendje kaq shumë atë bëjmë si ai, atë e kalojmë kthi, a do kemu kështu pse s'na ndodhin këto tani? Mua ndodhen të mbret. Dhe thot por me përulsi se cili ta çmoj tjetrin më shumë se vetveten. Të mos shikoj se cili interesin e vet, por edhe atë të tjerë. Kinin veten tuaj po atë mendje që ishte edhe në Jezu Krishtin. Ani, kur e ke kokën kështu, gjithë ne, ku ka mendje unë tani, apo, në ledhë mendje unë, qa allë është ka me lindë. Mendoj,
Më lindas i shembu, zë, kësa e dhe qaj halë. Me ju tjerës. A shë vështirë, pra ndaj dhe njerëzit bëhen shumë egoist, lakmitar, harrojnë të tjerët. Dhe këto ndodhin dhe në kisha, sepse shisha do vargu 2 kapitullit 4, prap me gratë ka. I bëj thirrje votis dhe i bëj thirrje sintikës të jenë në një mendje me Zotin. Se ku ndahin të vargjët për gratë, po si që dini, Biblia ka shumë edhe burra që më gatojnë dhe shkatrojnë kombë në faktë. Por po flasin për kishën në Filipi. Pra shef, a i përdo të mosu shqetsoni për asë, kini mendjen e Krishtit. Sepse këto gjërat e jetës bëjnë mos josh fjallë në prëndis. Këto gjërat e jetës bëjnë për qahesh. Mendoj se cili interesin e vetë. Lakmin e vetë, krenarin e vetë. Por e ne e bëjmë, do njerë dhe na duke si kur fitojmë. Po e di qa do të Biblia, do mbasëm. Dhe që do jemi të pak nashur njerë. Keni parë sa më shumë gjëra kemi, aq më shumë është bërë koka shumë. Se tash, na do e poka, po flasëm me prindër, me gjyshër, jo se s'kishin halë. Por se kishin kaq të ngarkuar kokën me gjitho gjëra që kemi nësot. Disa shtohet një gjë në shtëpi, shtohet një problem. Akoma dhe më i madh, në epokën që të flasim. Gjithashtu përballeshin me mësues të rrem, tek Filipianëve 3 vargjet 2 dhe 3 thotë, "Runi nga qenti quhen ky." A e di çfarë fjalë? Runi nga punëtorët e mbrapsht, runi nga të prerët. Ta njerëz jo vetëm shtrëngojnë për fjalën e Perëndisë, por e përdorin për interesin e tyre. Së më qëra fjalla, ku flasim e këtë gjuhë kritike që fletë pali, dhe njerë duke të vetëra si kur ne nuk kemi për të kritikuar, një për sësh, po kjo hymë për gjithë, asë së shas kush i përsosër, ma ti shpresa në bibër, e ti kush është, edhe nëse ne si kemi këto, Zoti përna i dhe parasyve, që ti gjojmë dhe të ndry, shojmë. Dhe nëse keni vërtetuar një dhe në tuaj, kur kemë mendjen e Krishtit, kur mendon për tjerët, kur largon pak shqetësimet e tua dhe themi mendon edhe për shqetësimin e tjetrit, sikur bëhet jeta më e lumtur, sikur ndihesh më shërbyes. Dhe vazhdo në vargu 3, sepse rreth prerja jemi ne që i shërbim Perëndisë në frymë dhe që mburemi në Krishtin Jezus pa besuar në mish. Ishin ata që thoshin shpëtimi vjen nga veprat, duke bërë lutje, duke bërë agjërime, duke shkuar në tempull, duke bërë vetëm vepra të mira, por Biblia thotë ne shpëtohemi në fuqinë e Krishtit dhe kjo është doktrinë shumë e rëndësishme, shpëtimi nga sakrifica e Jezusit. Dhe Pali e mbron fort këtë. Prandaj këta të tjerë i quan me fjalë shumë të rënda, fakt thotë qend punëtor të mbrapsht, që thonë jo, disi shpëtohesh duke shkuar në kish, apo jo duke bërë ca gjëra të mira, duke jetë ca lekë. Jo, është totalisht gabim. Ne na shpëton vetëm gjakun i Krishtit. Ai është pagesa. Ani pse shpëtohemi? Ne bëhemi ose duhet bëhemi njerëz që bëjmë dhe vepra të mira në emër të Krishtit. Dhe e katërta aty përballeshim me vështirësitë përditshme, si një varg interesant i Filipianëve 4:19 thotë, një varg që besoj të ta keni dëgjuar, dhe Perëndia im, pasi Pali i flet për ndihmën që i dhanë ata besimtarë në Filipi, dhe Perëndia im do të plotësoj të gjitha nevojat tuaja si pas pasurisë të ti në lavdi në Krishtin Jezus. Ata dhanë për të ndihmuar kë, apostullin Pali, besimtarët për të prapër fjalë me Zotit. Kishin besim, gjotë, çdo gjë në kish, ose si besimtarë, nuk duhet bërë vetëm thamë me pragmatizëm, nuk duhet bërë vetëm tani këtë që shohë japë. Ani do thoni ju, pa do zdo atë që shohim japim me. Po besimi ku jenë. Po lutje që të bëjmë më tepër. Dhe aty do shohim për te dorën e Perëndisë. Andaj kur Pali flet për mos u shqetësoni për asgjë, vargu 6, por në çdo gjë parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë me anë lutjesh dhe përgjërimesh dhe falënderim, thotë sepse ne mbajmë shumë barra mbi kokën tonë, mbi trupin tonë. Ky që jep këtë mesazh, në ndikimin e frymës së tij. Ky që thot këto fjalë, kemi thënë shpesh herë e rrinin, shpesh herë e burgosnin, shpesh herë e tallnin. Si mund ta gjendë ky këtë inkurajim? Apo a do ishte ky i pari që duhet ishte i trishtuar, buzvarur, a fjala në anglisht, ata që e bin puçi dips, është një fjalë që e përdor të shumë ai pastor Davidi, ta mbani mend, apo në anglisht mësoni një çfarë që se dini puçi dips. Se në për ne bje buzët a qipar, por është puqi dipt, buz varur pra. Buz varur, o duhet ishte pali i til, i shkatruar totalisht, por vetëm fryma e Zotit apo mund të sjellte. E di pse, sepse gjithë to
prej nga që kishte, apostulli Paul dhe në ndikimin e frymës së tij na thotë ne thotë, hidhini tek Perëndia. Nisi thotë në çdo gjë, gjitha këto fjalët tu, gjitha ato shqetësimet tona, jo një të madh, një të vogël, çdo gjë, do heqësh një peshë nga vetja. Kurse kur duam të zgjidhim vetë, nuk ja dalim sa ditë. Së dyti, tek vargu 7, kush e lexoi vargu 7? Filipianëve kapitulli 4, vargu 7, po Irta. Dhe paqja e Perëndisë që ndërkalon çdo gjëshmërsie, të ndërruaj zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Kjo është ajo fjala e mrekullueshme që kemi nevojë çdo ditë në fakt. Paqja e Perëndisë. Si shtap salmisi, në paqe do të bie, në paqe do të flenë. Ani, sa e nuk flenë paqen, abet? Sa dit kalojnë paqen, me atë paqen e Zotit? Sa dit kalojnë me këtë kokën që të thamë? Në gjitha i pamje, thjesht qëtësie, do jërë gëni dalë këshu për... Në gjenë, në mos kje... Në gjenë, në gjenë, pra, sa bukur është kur shkonë një vënd, që e sotit natyrën, shkon të jenë me ca të rinjë, adoleshen, sa ngritë, ngritë, po, më zhjuan të dhe në. Po, amë, bukur, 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 pas do, amë, bëjmë njerë të gjithën, të bëjmë, mima, edhe do shosh natyrën, apo edhe do gjithësh, o është manice të ndalosh. Biblia thot, kemi nevoj të ndalojmë, kemi nevoj të meditojmë, kemi nevoj të gjenë një pashë, asë kur kishte jetë ashtu. Në ndodhë kur ikim një vënd, thamë, si kur e arrojmë që kallët, apo jo, shkone diku, shkone një ambjent qetë, sa bukur, dhe kjo është ideja, a i thotë që ne të kemi një jetë, jo në atë trurin që të konë grakuar, që do jetë në fakt, por duke edhur barën të Perëndia, do jemi me një mëndje, thotë pika 2 aty, një mëndje e qetë, suar, një mëndje e pashë, një mëndje që, di shfarë, ku do marri vendime, nuk i merë se janë mëndje e trazuar, po i mërë në një qetësi të plotë. Kene parë në njërë që që andodhë kur njërëzit gjak në zetë bëjnë sa të prime. Brapa, a ka ndodhë dhe në ndoshtë. Qëfar thonë, si e bërë anë të? Njërës kanë shkatruar vetën e tyre të tjetrit, vetëm se nuk kanë pasur, u flasat në botë, që t'jen të qetë në atë moment. Sa më lartë do jemi nësi besimtarë, nëse i lejmë paqes Perëndisë, thotë Biblia. Po ti kur vjen kjo? Vargu 6 thotë, kur të heqim njërë shqetësimet tona. Keni parë kur vim dhe njërë me shqetësime? Në shokun, mikun, edhe në kishë. Mund zemi, për tasim, si jemi të qetë, të prasysh? Por, Biblia thotë që ne kemi nevojë, pa tjetër, për të bërë punën e Zotit. Së mund të bëjmë punën e Zotit në mendjen tonë, plot me shqetësime tona. Thamë dhe njërë Marta, vetëm po bëndë gjërat vogla në shpi, dhe a i tha se more pjesën që të meriton, që do t'jepja në fakt. Po kur i bëjmë gjithë gjërat në atë trazime, në atë kokën, edhe kur vjen kish në njërë, të ndretën, si do e bëjtë mbrapa, do njërë e kemë mëndin këtë i shka tjetër. Dhënë që themi atë shprejnë të astakojmë trurin, të hedhim para tonë ambi Zotin, këtë thot Biblia, dhe e di që së shte letë, se unë jam i pari që e kam vështirë të bëjë, por duhet pa tjetër që t'ja dalësh në këtë botë, duhet pa tjetër t'i eqës gjithë të bara, jo t'i eqës shukot, po t'i eqës të këzotin, në lutje, thot Biblia. Që e di pse, që mendja të lirohet pak kjo koka kur na rëndohet. Që ti jesh më i thjellët. Kto po thon, që të marrësh vendime të drejta dhe kjo bëhet vetëm. Jo në presion, presion ne kemi sprovën. Por vendimet e drejta merren kur ke paqe me Perëndinë e zemrës. Sigurisht edhe Pali tha, kaluan të gjithë ato vuajtje dhe prap shpesh merrte vendimet e dhura. Kemi dy pika aty të vogla, nën pika thuhet së pari. Sa interesante, paqja e Perëndisë ja te i kalon zjuarësis dhe imaginatës tonë. Gjo, nuk është një pache që e kërkojmë me zore, ke prasysh, si së ndjen pache a mua, do në vitë. Kjo është një pache për te i asaj që mendojmë ne. Ani edhe unë s'disi ta shpikoj mirë këtë në fakt. Kjo është një përvoj personale me Zotin, apo jo. Kjo vjen, këta për ju që jeni të rritur në besim, të jemi asa jemi, pak në krasim me vitet dikur, kuptojmë që kjo pache, është një pache që vjen nga fryma. Qa tha, nga ndikimi i frymës shenjë Perëndisë. Nuk vjen nga logjika vetë. Logjika është influenca mendjes, po, thamë, kishin njerëz në djatën e re dhe sot ka njerëz që e njohin Biblën shkëlqyshëm, po s'kanë ndikimin e frymës shenjë Perëndisë. Dhe
Aty thuhet se pari paqja e Perëndisë dhe atë i kaloi zjuarësisë dhe imagjinatës tonë. Zjuarësia dhe imagjinata jone, ti çfarë thon? Unë do kem paqe, e di kur? Kur ti zgjidh vetë gjithë ato që kishim në kokë aty, pam ato? Unë gjitha halë, situata, shëndetit, i mbajnë, pastor Davidi thoshet, mbajnë gjitha ato topat, balans, topat e basketbolit, se dhja kemi gjithë të shembrit. Ma është një 7 topa, i keni parë në jena ta gjonglerë që, ti mbajnë. Ku i mbajnë dhe të kolajnë gjitha ato? Sa merë është një gjë, s'keti, nuk fokusohesh do të gjitha, dhe shkatrohesh. Por fjallë e Perëndis thot, kjo paqe ja te kalon zyrësis tonë. Kjo paqe është një paqe që ti i bindur në dërgjegje që nëse ja lën dorë Perëndis, veprimin, a i do të drejtoj. A i do të zgjidhë edhe një problem me shëndetin, cili do qohë vullneti i ti në fakt, sepse mbrapa a i ka një plan, me punën, me situatat që keni, e shumë gjëra tjera. Por së dyti, edhe kjo shumë rëndësishme, paqe e Perëndis të vargu, do të na ruaj zemrat dhe mendjet tona në Jezu Krishtin. Fjala ruaj aty, sa interesante, ka kuptimin e, në gjuhën origjinale, një garnizon apo trupash ushtarak ruajtës. Kemi parë se një garnizon ruajtje, ku shikon këto objekte ushtarake, po të ketë roje serioze, s'po flasim tani roje kështu që hanë çunçakiza, hanë çipuk, kur isha në ushtri, shkonin në ushtri në 2001-shin, këto gjoksore që uen që mbajnë fishekët, tu ishte radio, tu ishte paketa, njëri tu kishte shishe në konjakut, si keni pas, si pësoni. Më kujtojt i qënë tani, se kujsh kreti për dorë të eroin greqi, nuk ishte djeli keshu, por kishte rënd, kesh, dhe e zënë thonë me konjak, se s'kishte lekte. Dhe ushtari shkon dhe atje dhe a ushtria duke që të me. Pavarësisht se edhe unë në thonë za bëra qef, apo thua e kalove qik më let, në shkollën e bashkuar, por një garnizon ushtarës i epokës si po flasim, roje serioze, truproje themi sot. Kështu e përshkruan fjala e Perëndis që paqja e Zotit, kur ne ato shqetësime tona i hedhim mbi të, çfarë thotë? Kjo do ruaj. Dhe nuk është kota e shprehja sot të ruajë Zoti mend thonë ata. Shumica ndonjëherë përdorim vetëm këtë shprehje, se si shprehje lokale tani. Por vërtet kemi nevojë të na ruajë mendja. Si të krishterë njëherë, edhe njërë edhe të krishterët, ne të krishterët, rëshkasë. E në të krishterët nuk e ruajmë do të mundin. Andaj thot, paqja e Perëndis ja te kalon çdo zgjuarësie, jo fuqia ime. Dhe kur bisedojmë me djemë, thejmë edhe ndaj, por e ne duhet bëjmë maksimumin, apo jo? Por nuk do ta mbajmë ne në fuqinë tonë, po edhe ju gratë dhe vajzat. Nuk është fuqia jonë, e dikush është detyra jonë të disiplinohemi, apo jo? Lexojmë Biblën, ama atë kemi një zemër të butë, për ta kuptuar, por dhe për t'i lejuar Perëndis veprojë. Po i bëm gjitha ne tham që nga punë njeriu pastaj. Prandaj këtu thot, paqja e Perëndis ja te kalon, sa interesante, çdo zyuarësie. Ajo do i ruaj mendje, zemrat tuaja dhe mendjet tuaja ku do i ruaj? Në Krishtin Jezus. Në gjërat që bën te Krishti, në mendimet që kishte Krishti. Prandaj them se besimtar nuk kemi vetëm teori, kemi gjë shumë bukur. Kemi një shembull konkret që ecin tokë, që ishte Zoti Jezus. Të mbrapa thuhet, ka qenë një mesazh gjatë kohës që ishin të izoluar pandemisë, ata kanë një shprehje të mrekullueshme në Izrael, kur përshëndetën, e di që edhe muslimanët kanë një shprehje të ngjashme, sepse ngjajnë pak dhe gjuhët, ose arabët, por është shalom, apo jo, është paqja me ju. Kjo është një përshëndetje normale në kohën e Krishtit. Tek Gjoni e keni, aty keni ca vargje, Gjoni 19:20-21, vargu 26, ku Jezus i takoj dishepujt dhe qaj tha, paqja me ju. Jo vetëm mirë dita, se dhe mirë dita ka thënë, normal, ë? Qfar do mund të këtë thënë? Po shëta interesante, paqja, dhe aty është përshkrimi i fjales paqje në gjuhën originale, shëta i plot është. Paqje do të thotë, kur thotë paqje, të uron shëndet, plotësi, begati, qetësi, paqe plot në zemrën jetën tënde, ti je plotësisht i përmbushur. Pra kur thot ai paqja me ty, para se s'është dhe përshëndetje ndoshta dhe thjesht një, ja? Por fjala nuk kupton kaq shumë. Ka kaq shumë brum brenda. Dhe tek Isaia 9:5, çfarë thot Bibla? Jezusi është vetë, një fëmijë është dhënë, një djalë është dhënë, princi i paqes. Dhe nuk do arrim kur paqe. Është që sa bukën e thot Biblia, e pandë aty në një ilustrim. Koka jonë sa do e mbushur,
Jeni munduar në njerë të bëni ato, si quhet, prioritetet? Jeni bërë ato, kam prioritet, do për këtë të fitim të të... Disa janë qikë më të mirë, janë më të regullt, janë më konsekuente. Pra, nuk e zgjidhim të gjitha. Nuk gjejmë paqen. Dhe Biblia thotë Krishti është princi i paqes. Dhe në fund, që të shojmë vargun e fundit, vargu 8, që është... Thashtë të tre janë vargje, nuk ka varg kyç këtu, se këtë janë të tre të lidhur me njëri tjetrin, e para shqetësimet i ditë tek Zoti, e dyta kur edhe shqetësimet do kesh një paqen zemër, jo se do mbarojnë problemet, por problemi do sjell direkt zgjidhje nga Perëndia. Ti ta kërkosh atje dhe e treta është shumë e rëndësishme që është një mendje e fokusuar. Kjo na ndihmon për të fokusuar në gjërat e përditshme. Dhe ti le ta lexojmë këtë varg, ka shumë aty për të thënë fakt, por sa vështirë është të fokusohesh, ëh? Tuk e pamja është e letë, dhe nga i syri, por njetë, njetë në përdiqme që thamë në atë kokën tonë që mbushet, në zemën tonë. Kështë dhe rëzëm rëgën të? Shpet dhe shpet, kështë e thamë. Maria, e gjithi, Filipianëve 4, vargu 8, me nga dalë Maria me zëtë lartë, në animo. Së punë në të ezer, të gjitha gjëra që janë të përdita, të gjitha gjëra që janë të ndeshme, të gjitha gjëra që janë të drejta, të gjitha gjëra që janë të pasë, të gjitha gjëra që janë të dashura, të gjitha gjëra që janë me famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt dhe nëse ka ndonjë ndikim, të to mendoni. Të to mendoni. Tani, po ti shohësh me radhë ato, dhe si që them shpesh, bëni testin e vetës, ju dhe unë, apo jo? Është një gjë të thua, është gjitha gjëra të drejta, apo po, gjitha në gjithë drejtet, ndershëm, në gjithë i kemi të. Por është një test për zemrën tonë, ne do bekohemi, thot Biblia. Shikojnë zemrën tënde, apo jo, bëhet testin tek vetja, edhe unë tek vetja. Dhe e nisim nga fundi ku thotë këto mendoni. Ani lexoj gjitha me radhë, a mendojmë ne gjatë ditës gjëra që janë të vërteta? Sa herë mendojmë gjëra të rreme që dëgjojmë, që na influencojnë? Ky është realiteti. Po gjo, kjo është, si quhet, influencë. Mbushet koka. Sepse do dalim nga ajo sa efektiv jemi për Zotin pastaj, për të shërbyer Perëndis, për të bekuar. Së dyti thot aty, të gjitha gjërat, dhe me qenë fjala, gjërat që janë të vërteta, dikush për këtë varg, ka thënë, e kam lexuar diku, që kjo është një biografi e shkurtër e Jezusit. Se një varg më lart çfarë thot? Kto mendoni, ëh, siç kishte Zoti ynë, Jezus. Ruaj mendjet dhe zemrat tuaja në Krishtin. Dhe a është Jezusi e vërteta, thot Biblia dhe Eva? Ne a besojmë dhe mendojmë gjërat vërtetat përëndishme, se gjitha ato kanë lidhje me fjallën e Zotën, pasër, në kështë vërteta në ajo, vërteta që thot Krishti, fjallën e përëndishme. Qa mendojmë e gjithë ditëm? Gjëra që janë vërteta, apo gjëra që nuk janë vërteta? Në fakt, Biblia thot, djalli është ati i gënjeshtës. Së dyti thuhet aty, të gjitha gjërat që janë të ndershme, këto mendoni, sa rrim gjatë ditës mendojmë gjërat e ndershme. Një kohë që shpesh e kemi thënë, unë që kur është edhe kjo është fatkesim pak, jo se më parë s'ka ndodhur, që kur e demokracia, në vend që të ecim akoma më mirë në 30 vite, u bë shpreha ndershmëria virtyti budallënie. Si është dhe për qeshur, është dhe për tetë në fakt, kur e shem syrin e botës, po fjala e Zotit thotë, do jesh më i lumtur apo jo? Edhe një herë, jo se ke atë etalonin e dëshmërisë, se do unë që flas këtu dukem kështu tani, apo unë dukem juve, ky po e thot mësimin, ky nuk ka problem, ashtu? Pse është kështu pra? Ne gjithë kemi sprovë. Ne gjithë rrezohemi, por duke i menduar, po thot, apo thot këtë, duke menduar gjërat e vërteta të fjalës Perëndisë. Duke menduar gjërat e ndershme, duke më influencuar në to, siç ishte Krishti. Krishti nuk tradhoi asnjëri. Krishti nuk ja hodhi asnjëriu. Krishti ishte i hirshëm. Mësoj. Fakt e tradhuan, edhe ata që tradhuan, që ne i dimë emra, po jemi gjithë ne, thot Biblia që me mëkatin tonë e çuam atë në kryq. Që t'ja dalim, që t'jemi më të qetë pra nga mendja, dhe nga zemra duhet me ndojmë gjitha gjëra që janë drejta. Jo se i bëjmë dhe njerë gjitha. Do ishte mirë t'i bëni, më thotë fjale Zotë. Por le t'i me ndojmë njerë, apo e të krijojmë një mentalitet ku ne nuk me ndojmë si gjithë tjerët. Jo për të dukur, se kjo ka kostën e vetë, por për lavdinë e Perëndisë. Në fakt, për të bekuar ne, për të lehtësuar pak nga koka,
nga ato shqetësimet tona. Thot, mendoni gjërat që janë të... Mendoni njerë, ku janë gjërat drejta? Drejtësia e Perëndisë, shembulli i Krishtit, gjërat e perëndishme, apo jo? Të duam Zotin, të duam të tjerët, jemi dhënës, ndjekim fjalën e Perëndisë, e shumë tjera që mund të vëmë. Të gjitha gjërat që janë të pastra, e kjo ka të bëjë me pastërtinë morale tonë, të njerë. Kujtohet gjithmonë ato vargjet e Jezusit, jetojmë në epokën e pandemisë dhe s'diskutohet që duhet ruhemi, duhet kujdesemi, por dhe njerë Krishti tha që dhe nga zemra e ndot njeriu. Nuk e dikujt i thoja dikujt, nuk vdes, mendoj unë duke lexuar Biblën vetëm se prekje diçka. Kuptimin e pislikut, apo jo, ne të gjithë hajmë ndonjë gjë të ndotur ndonjëherë, ndonjëherë se shohim, duhet ruhemi, por dhe njerë, vdekje në ferë e marrim për shkak të mëkateve që kemi në zemër. Dhe s'diskutohet pastrimi jashtëm ilustron edhe një të vërtetë frymërore. Por njeriu humbet, njeriu shkon fen sepse nuk është i pastër shpirtërisht të tipë. Vendotja vjen nga ka brenda dhe që ndryshoj mentalitetin, ç'a mendoj? Gjithë ditën ose gjithë javën. Mendoj gjëra të pastra, gjëra të ndershme, gjëra të drejta, gjëra të vërteta, jo se i kemi thamë në etalon, por që të rritemi në to, që të kemi një mentalitet ose një mendje si ajo e Krishtit. Dhe gjithashtu thotë, të gjitha gjërat që janë të dashura ose të këndshme, të mira, dhe të gjitha gjërat që janë me famë të mirë ose që kanë një namë të mirë. Kjo është në fund shumë rëndësishme, dëshmia. A bëjmë dhe mendojmë gjëra që kanë dëshmi të mirë. Të kesh dëshmi të mirë, ndonjëherë do thotë edhe të tallin ndonjëherë. Do të të trëzojnë, dhe të të përçmojnë. Në fund çfarë thotë Jezusi, kush për ulet do të lartësohet. Në mbyllje aty janë pyetjet për të reflektuar në fakt, por edhe njëherë janë tre vargje që nuk shpjegohen vetëm me fjalë, ka nevojë ti kuptoj me mendje dhe me zemër të diskutojmë. Çfarë mentaliteti kemi? Pse të rrim, kshu jemi gjithë ne? Pse të themi, kshu është këtu? A shu është në fakt, apo jo, po le të rritemi në Zotin, le të mendojmë këto gjëra në çdo situatë që kemi dhe në fund, s'ka psikologji më të mirë, ja them sinqerisht, pak nga ana teorike, po e them po dhe praktike sa kam parë, nuk ka as psikologji më të mirë se sa që thotë fjala e Perëndisë. Kjo lidhet drejt për drejt me stresin sot, apo jo me vuajtjet, me shqetësimet, hidhi tek Zoti thotë, kërkoj me zemër paqen e tij dhe influencoj veten çdo ditë me këto mendime që janë si të Krishtit. Le të lutemi. O Zot, më falenderoj për Perëndi për të fjalë Zot. Falenderoj që janë vargje reale për një kishë reale, Zot, për njerëz reale. Për njerëz që kishin njëjtat pasionin, ndjenja si ne, për jetonin si ne. Për njerëz që i vuanin këto sprova. Për njerëz o Perëndi që her pas here dhe atyre i mbushej koka, Perëndi, i mbushej zemra. Me shqetësimet e kësaj bote, me arritjet, me punën, me shtëpinë, me vuajtjet, me shëndetin. Dhe ti na ke dhënë zgjidhjen o Zot. Çka që vështirë ta kapim ndonjëherë kur nuk jemi në frymën tënde o Perëndi. U lejojmë ty të punosh në zemrën tonë. Na duket më lehtë kundërta ndonjëherë. Dhe e dim që të gjithë dështojmë o Perëndi. Unë të falenderoj për këtë që ka ardhur këtu sot. Për ta dëgjuar këtë fjalë o Zot. Dhe që e beson ama këtë që thuhet këtu. E dim që askush nuk e zbaton në perfeksion, por mund të rritemi, o Zot, të ndryshojmë pak nga pak mentalitetin tonë të vjetër, në mëkat, të mendojmë këto gjëra, mos konsumohemi energji negative o Perëndi, me gjëra që do njerë dhe nuk i zgjidhin të fare, për të me mbajmë mendjen kotë, duke u bërë pastaj dhe sulmues ndaj tjerëve, për vuajtjet tona. Nuk lutem o Perëndi që të prekësh mendjet dhe zemrat tona, ti ruash ato o Perëndi, me fjalën tënde, me të vërtetat e tua, Zot, na ndihmo ta mbajmë mend vargun 8, të mendojmë çdo ditë gjëra që janë sipas fjalës tënde, jo thjesht mendime pozitive, po, që janë të vërteta, që janë drejta, që janë dashura, që janë ndershme, si, dhe me famë të mirë sipas kësaj fjale, Zot. Të lutem o Perëndi, bekoje këtë mesazh, këtë fjalë në zemrat tona, na ndihmo edhe njëherë, Zot, ta shohim këtë fjalë sipas qyr, ku jemi, me shpresën që të kuptojmë se është për vetë mirën tonë, Zot, për të bekuar ne dhe njerëzit e rreth nesh.
Lutem që ti të marrësh nderin dhe lavdin, ndihmo nëse është dikush pa Krishtin në Perëndi. Njohje shpëtimin, njohje një jetë ndryshe, dhe na ndihmon ne që jemi besimtarë, tregojmë një shembull sa më ngjashëm atë të Jezusit, siç pamë dhe sot. Në emër të Krishtit lutemi. Amen. Mirë, do kalojmë më tek lavdrimet dhe kërkesat për lutje, por ishte një vargë e rëndësishme që se përmenda e keni aty, te Romakëve 12:2. Disa për jush mund të atinë për mëndësh, për diqë farë thotë fjallë e përndisë. Por, mos u konformoni me këtë botë, për qëfarë? Transform. Dhe në gjithë, transformimi nuk do të shumë brënda ditës dhe ndryshen nuk e. Një kërishë për ndaj thotë transform. Do pako, do kohë gja. Transformoni me anë të ri për të rritjes, së mëndjes tue. Që ndryshen dhe shpirtin dhe të lehen përndisë, duhet në rojë dhe mendja dhe gjërat që mësojnë, që logikojnë. Që letë kalim tani të lavdrimet dhe kërkesat për lutje, nëse kemi.